Përshëndetje. Në këtë orë mësimi kemi temën algoritmet, përkufizimet, rregullat bazë, ndërtimi I bllok-skemave dhe operatorët kryesorë të algoritmeve. Çfarë është një algoritëm? Për të dhënë kuptimin e një algoritmi kemi. Algoritmi është një tërësi udhëzime shumë të qarta për zgjidhjen e një problemi të caktuar, duke çuar në përftimin e daljes së kërkuar për çdo hyrje të caktuar në një kohë të fundme. Në vijat të përgjithshme, algoritmi na shpreh një radhë të caktuar veprimesh që ne ndjekim për të zgjidhur një problem të caktuar. Një hyrje e një algoritmi përcakton një rast të një problemi, të cilin algoritmi do marrë përsipër ta zgjidhë. Në aplikacione kompjuterike kemi disa lloj probleme, siç është kërkimi një elementi, renditja, shtimi apo heqja e një elementi. Disa pyetje që na ndihmojnë për përcaktimin e një problemi janë: cilat janë të dhëna natyrëse për një problem? Cilat janë daljet? Në vijat të përgjithshme mund të themi cili është kushti, cili është përfundimi që ne duhet të arrijmë gjatë zgjidhjes së këtij problemi. Cili është rendi I udhëzimeve për algoritmin? Do të thon pak a shumë rendi veprimeve që ne do ndjekim për të zgjidhur këtë problem. Çfarë vendimesh duan marrë për të zgjidhur problemin? Mbase mund të themi rruga më e shkurtër për të zgjidhur problemin ose rruga më e qartë. Marrja e vendimeve duhet të sigurohemi për kapacitetin e makinës me të cilën do ekzekutojmë të programin për katës, pasi të kemi kuptuar problemin, se nuk janë probleme që do zgjidhen me laps, me flet, po me anë rrugë kompjuterike. Duhet të vendosim nëse duam zgjidhje eksakte për problemin apo një zgjidhje të parafruar. Dhe duhet të ulimtojmë nëse algoritmi që të përdorim ne për të zgjidhur këtë problem duhet të jetë në klasën e algoritmeve të drejtpërdrejta, të algoritmeve për çaj sundo, lakmitare e të tjerë. Zhvillimi I problemit, hapi I tretë. Ne duhet të zhvillojmë një problem, zgjidhjen e një problemi, duke e shkruar atë sipas një rregulli të caktuar ose rregullave specifik. Kemi dy mundësi për të shkruar një algoritëm: pseudokodi dhe block schema. Pseudokodi është një përzierje e gjuhës natyrale me gjuhën e programimit. Pseudokodi është më I saktë se gjuha natyrale, sepse nuk ka rregulla aq të sakta sa programimi. Ndërsa block schema është një metodë duke përdorur një grup figurash gjeometrike, të cilat na përshkruajnë hapat që do ndjekim ne gjatë zgjidhjes së këtij problemi. Pra, na tregon pak a shumë rendin e veprimeve që do bëjmë gjatë këtij algoritmi për zgjidhjen e një problemi të caktuar. 4. Saktësia e algoritmit. Ne duhet të provojmë saktësinë e algoritmit pasi e kemi përcaktuar. Pra, duke menduar çfarë algoritmi do zbatojmë për zgjidhjen e këtij problemi, duhet të përcaktojmë që ky algoritëm është I saktë. Duhet të provojmë që algoritmi prodhon në dalje rezultatin e kërkuar për bashkësinë të dhënave të përcaktuara në hyrje në një kohë të fundme. Pra, duke pasur bashkësinë e përcaktimit të bashkësinë të dhënave hyrëse, unë duhet të përcaktoj që algoritmi do më japë rezultatin e këtyre të dhënave hyrëse dhe duhet të jetë në një kohë të fundme. Mund të përdorni provën e induksionit matematik duke gjetur vetëm një rast për të cilën algoritmi nuk nxjerr rezultatin e kërkuar. Pra, nëse unë do shikoj saktësinë apo të provoj llojin e algoritmit, nëse përdor metodën e induksionit elektromagnetik, induksionin matematik që një kundërshembull ose një vlerë nuk më zbatohet, atëherë nuk përdor këtë algoritëm. 5. Analiza e algoritmit. Përveç saktësisë, algoritmi duhet të ketë dhe veçorinë: efikasiteti, thjeshtësia e gjithëpërfshirja. Efikasiteti vlerësohet në bazë të kohës që I duhet algoritmit për të gjeneruar rezultatin dhe memorin që ai zë. Thjeshtësia lidhet me lehtësinë e perceptimit të algoritmit nga lexuesi dhe gjithëpërfshirja ka të bëjë me bashkësinë të dhënave në hyrje që algoritmi do marrë përsipër për të zgjidhur. Disa rregulla për shkrimin e pseudokodit. Fillon algoritmin me emrin, pra në fillim fare do vendosim emrin e algoritmit. Do vendosim fjalët kyçe begin dhe end që përdoren për të përcaktuar fillimin dhe fundin e algoritmit dhe midis tyre do shkruhet bashkësia e instruksioneve. Do të shkruhen se cilat janë të dhëna hyrëse dhe dalëse, duke përdorur ose fjalën kyçe input ose read ose output dhe write. Udhëzimet shkruhen edhe në një gjuhë afër e saj naturales për të përshtatur pseudokodit. Atëherë, kemi marrë dy shembuj duke përdorur dhe të dhënat ose fjalët kyçe input output apo read edhe write. Atëherë, emrin kemi emrin e algoritmit. Në pjesën e parë, shembullin e parë kemi algoritëm këmbimi. Të dhëna natyrëse janë A dhe B, input, output A dhe B. Begin, pra fillo.
Variablit ose të dhënës C do t'i japësh vlerën e A-s. Të dhënës A do t'i japësh vlerën e B-s. Kë bëja bares me C kuptoj që B-s do t'i japë vlerën e C-s. Edhe end, do thot, pasi unë të bëj këto kalime, do ma afishohet në ekran po A-ja dhe B-ja. Ndryshe mund të shkrujmë begin, algoritëm këmbimi, rrit, më lexot të dhënë atyres A dhe B, C-s do t'i japësh vlerën e A-s, A-s do t'i japësh vlerën e B-s, bëz dhe japësh vlerën e C-s, më shkruaj A dhe B, end. Pra të njëjtën gjë afishojnë të dyja, vetëm se autokodi është shkruar në dy mënyra të ndryshme. Ku përdoren fjalët kyçe input, output, të dhëna hyrëse dhe dalëse, apo read dhe write për të dhëna hyrëse dhe dalëse. Tipet e skemave të algoritmeve. Algoritmet janë disa llojesh. Algoritme linare, të degëzuara dhe ciklike. Një algoritëm shprehet me ndihmën e pohimeve dhe vendimeve që do marrim për të zgjidhur një problem. Ka raste që kemi dhe përsëritje të veprimeve që ne bëjmë. Prandaj kemi këto tre skema. Skema linare. Pas kryerjes e një hapi, algoritmi kalon rrjedhimisht në hapin tjetër, dhe secili hap kryhet një herë. Pra është një algoritëm që ka një rrjedh hap pas hapi, mbaron hapi i parë zgjidhjes problemit, kalon i dyti, pasi mbaron i dyti kalon i treti, njëra pas tjetrës, dhe nuk ka rikthim më pas. Skema e degëzuar. Ekzistojnë bloqe të hapave algoritmik, të cilat duhet të merren vendime për t'i kryer apo jo. Pra gjatë rrugës ti ke një kusht, të cili të krijon mundësinë që në qofë se plëcojt kushti, ke këto instruksione. Në qofë se jo, ke këto instruksione. Ti aty do marrësh vendimin që kë hap do ndjekësh për ta ekzekutuar. Pra ndaj që e skemi degëzuar. Ndërsa skema ciklike, kemi hapa algoritmik që mund të kryen më shumë se njëherë. Pra kemi pjesën e përsëritjes. Por, përsëritja do bëhet drejt duke ju përmbajtur një kushtit të saktuar. Pra, mund të përsërisësh veprimin, derisa të plotësohet një kusht. Në momentin që plotësohet kushti, nuk vazhdon më dhe ke fundin e algoritmit. Operatorët që përdoren tek algoritmet. Kemi, programimi është e rëndësishme të kuptojmë veprimin me variablat ose ndryshoret. Ndryshoret mundësojnë ruajtjen e të dhënave në memorien operative. Gjatë përpunimit e algoritmeve ndryshorëve i jepen emra dhe simbole të ndryshme, të cilat shënojnë në varësi të skemës së algoritmit që ne përdorim. Me ndihmën e operatorëve kryejmë dhe veprime me të dhëna. Operatorët i klasifikojmë. Operator aritmetik, pra që ne kryejmë veprimet aritmetike, plus, minus, shumëzim, pjesëtimi, moduli e me radhë, relacional, më e madhe dhe më e vogël që njihen dhe nga matematika, logik, not, and, or, xor. Si mund të ndërtojmë një block skem? Thamë që ka të bëjmë me figura e gjeometrike duke përshkruar disa veprime që bëjmë brenda algoritmit. Atëherë për paraqitjen e algoritmeve përdoret paraqitja grafike në formën e një skemi, që quhet skema algoritmeve ose diagrami rrjedhës flowchart. Simbolet në përgjithësi janë këto. Me elipsin ose me rrethin ke fillimin dhe fundin e një algoritmi. Trapezin me bazën e madhe lart ke përcaktimin ku ti do futësh të dhënat hyrëse, pra ato input. Ndonjëherë për input, mund të kesh dhe paralelogrami, në libra të ndryshëm ose në shënime të ndryshme. Me drejtë këndësh, ti ke paraqet veprim për përpunimet të dhënave, zakonisht vendoset formula ose elementi që ti do zbatosh me të dhënat hyrëse. Me gjashtë këndshin, ke paraqet degëzimin si pasojë e testimit të një kushti. Ndonjëherë mund të mos ndeshini me gjashtë këndësh, po mund të ndeshini me një RAM. Dhe ai tregon degëzimin, ka kushtin brenda dhe ti ke degëzimin që plotësohet apo jo, ose ka disa kritere. Nëse plotësohet ke një instruksion, nëse nuk plotësohet ke një instruksion tjetër dhe vazhdon hapat e algoritmit. Trapezi me bazën e vogël lart të tregon të dhënat që dalin nga algoritmi. Pra, këtu ke pothuajse të dhënat përfundimtare që do të afishohen në ekran. Pra, si për trapezin me bazën e madhe lart, ku merr të dhënat hyrëse, dhe për trapezin me bazën e vogël lart, ku ket afishimin e të dhënave, mund të keni në libra të ndryshëm edhe paralelogramin. Të njëjtën gjë ka merr të dhëna dhe afishon të dhëna. Dhe shigjeta që të orientojnë si do ndjekësh hapat e algoritmit. Të tregojmë nga ana grafike një block skem të thjeshtë. Atyre, kemi filluar me elipsin, kemi fillimin, kemi trapezin me bazën e madhe lartë që na tregon kemi A dhe B, shigjeta tregon veprimin. Në këtë rast ne kemi këtu nga figura kuptohet që kemi një algoritëm linear, sepse veprimet vijnë njëra pas tjetrës, nuk kemi degëzime apo përsëritje veprimesh. Dhe me drejtë këndësh, meqenëse thamë më përpara që tregon veprime që do bëjmë
neve në algoritëm e të dhënat, për përpunimin e tyre, shkruajmë z-ja barës a plus b. Pra, unë dua të më logaritet numri z, ose vlera z, me shumën e tyre dy numreve. Pastaj, kalojmë në hapin tjetër, kemi trapezin e bazën e vogël lart, pra do ma afishoj ndryshoren z, dhe me elips fundi, dhe me fjalë mund të përkthehet, kemi fillimin e algoritmit, hyrja apo leximi ndryshoreve a, b, ose numrave a dhe b, këtu kemi rezultatin e mbledhjes, pra do më gjesh shumën e tyre dy numrave që do jetë për ndryshoren ose variablin z, ndryshorja z është dalja e algoritmit ose afishimi i përfundimit, dhe fund algoritmi që përfundon veprimin. Si detyrë, ndërtoni skemën algoritmike, ku të lexohet rrezja e një rrethi dhe të afishohet si përfaqja e tij. Që do thotë, në strukturë do kesh fillimin, do japësh rrezën e rrethit, po do japësh dhe vlerën e numrit pi, do kesh me drejtë këndësh formulën e logaritjes së sipërfaqes së rrethit që e kemi pi r katror, po do shkruhet pi r r r, do kesh trapezin me bazën e vogël që ka afishimin e s-s dhe pastaj do keni fund që mbaron algoritmin. Faleminderit, shikojmë orës tjetër.